Për këtë restoran vegetarian, periuda e blokimeve në Francë ka qënë e vështirë, por Mazon Nomad më në fund por i hapet, stafi i papun nga pandemia, po përpiche të bëjë gjërat gati. Jemi shumë të nga pak të stresuar, por me zi presim të hapim përsëri restorantin dhe shpresojmë që këtë herë të jetë për gjithmonë, të mos mbyllemi përsëri sepse ka qënë e vështirë. Është një ndjenjë ngjashme për shumë biznese franceze ndërsa fillojnë të leçohen kufizimet e koronavirusit. Të mërkurën e ardhshme ambientet në natyrë të restoranteve dhe bareve do të rihapen për her të parë në disa muaj, megjithse në gjysmën e kapacitetit së bashku me muzet dhe dyqanet vendet e tjera evropiane po rihapen edhe më shpejt, duke sjell festime në Spanjë dhe përgatitja në Greqi për të mirë pritur turistët e vaksinuar në dërkomtar duke filluar të shtunën. Ky është një ndryshimi math nga fillimi i këti viti, dërsa vëndet si shtetet e bashkuara dhe Britania shtuan fushatat e tyre të vaksinimit dhe panë rënje të rasteve të COVID-19, të në ekspertët, shifrat në bashkimin e Europian vazhduan të rriten. Vonesat në shpërndarin e vaksinave, ilan qeverit e bëhes në vështirësi për të imunizuar qytetarët dhe ndonjertë luftonin për furnizimet, Eurozona me 19 vënde antare ranë edhe sesion. Me e vaksinave, Bruxelli parashikon të përmbush sënimin e ti për të imunizuar 70% të të rriturve Europian këtë verë. Parashikimet e rritjes ekonomike të përbëhen janë gjithashtu më të larta nga vlerësimet e mëparshme, 4.2% këtë vit. Now Gjërat po duken më mirë, ekonomia po hapet, Kjo ka qenë pjesërisht si pasojë ritmeve të shpejta të vaksinimit, por gjithashtu, edhe sepse disa vende mesdhetare, në veçanti, kanë bërë shumë përpjekje për të rikthyer turizmin. Bëja shpreson që të lejësoj ultimet brenda bllokut përmes certifikatave speciale COVID-19 për qytetarët që janë vaksinuar ose kanë test negativ ndaj virusit. Kufit ndërkombëtar të Francës janë në plan për të rihapur më 9 qershor por më këmbja e vënde si destinacionit turistik kryesor në bot mund të kërkoj ka. Vetëm zona e Parisit humbi 33 milion vizitor vitin e kaluar, më shumë se 2 të tretat e numri të zakonshëm të turistve. Turistët do të këthen, nuk e disa dhe përsa ko, por në fund fundit kula e fel tërhe gjithmon turist, që është jashtë me utarët e biznesit, Pse duhet të zgjedhin Parisin në vend të Londrës, Berlinit apo Milanos? Kjo është çështja. Mesazhi i tij për turistët: Franca është një destinacion i sigurt. Njerëzit këtu shpresojnë që të vazhdoni të jeti tillë.